Nga qyteti i Shkodrës, ku ka marrë pjesë në ceremoninë e përkujtimit të 2 prillit vrasjes së katër dëshmorëve të demokracisë, Lulzim Basha ka lëshuar paralajmërime të prera për qeverinë. Nga Shkodra ku mori pjesë në ceremoninë përkujtimore të 2 prillit të vrasjes së katër dëshmorëve të demokracisë, Lulzim Basha lëshoi paralajmërime të prera për qeverinë. Revoltën e kukësit e quajti piknisjen e një pranvere protestash që nuk do të ndalen përballë Edi Ramës dhe klikës së tij që kryet demokrati e quajti të kapur nga oligarkët e krimit. I them sot nga Shkodra se ajo që nisi në kukës nuk do të ndalet dhe nuk ka për ndalur derisa tirania e krimit të rrëzohet. Shqipëria ka sot për kryeministër një njeri që grabit, vjedh dhe bën pazare dhe pastaj çon policin për të mbrojtur këto pazare, si në rrugën e kombit. Zotohem dhe i ftoj të zotohemi gjithë bashku në këta altarë të liri sot, se gjithë çfarë kemi denoncuar si opozit, as nuk do t'i falim, as nuk do t'i harrojmë kur t'vi ora e përgjegjësisë pushtetit, nuk do të falim as kënd që ka bashkëpunuar me krimin, as kënd që ka vjedhur dhe gabitur shqiptarët, nuk do të ketë pushtetar. Nga kryeministri deri te punonjësit më të thjeshtë administratës që nuk do t'i jap llogari për vjedhjet, gabitjet, dhunimet që janë bërë vendit. Reagimi është e vetmja formë për të luftuar të keqen dhe nga sheshi ku mbetën të vrar Arben Broci, Bujar Bishanaku, Nazmi Kryeziu dhe Besnik Ceka, kreu i Partisë Demokratike, bëri një zotim që lidhet me modelin e qeverisjes që do të ketë nesër forca e tij politike.